Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuesën Aulon. Sot do të zhvillojmë njësinë e radhës në lëndën e gjuhës amtare. Mirë po, kjo nuk do të jetë një njësieri, mirë po do të bëjmë ushtrime për shenjat e piksimit. Para se të fillojmë, unë kam përgatitur për ju një poezi, të cilën do ta lexoj për ju. Kjo poezi titullohet Hartimi. A e lexojmë së bashku? Shkruaj hartimin gjithnjë me frikë, hutohe me zdi ku duhet vëm pikë. Dridhem e dridhem e shtohet frika, s'më bie ndërmend as për dy pika. Për notë të mirë sa herë kam shpresë, fare haroj të gjorën pres. Shpejt i kën koha, oq po trishtohem, me pik pyetsin, a do të takohem? Kum je pik therës, më shiror bur, më rjedhin djersët, por si një gur. Lëviz në bank, por si një plesht, me gem të vogël, nisin krye rasht. Në bor të shkollës, jam por si tigër, në orë të hartimit, asa një kitër. Këtë poezi e ka shkruar Rifat Kukaj, shkrimtari ju një njohër. Tani, mendoni ju me veten tuaj. Kur keni ta bëni ndonjë hartim në shkollë, apo ndonjë esej, a e keni edhe ju këto mendime, apo jo? A ka mundësi që ndonjëherë, filloni me në kryerësh me shkronjë të vogël? Apo ndonjëherë harroni edhe ku duhet të vendosni presjen? Nga njëherë ju kap aq frikë sa mendoni që koha po kalon e ju ende nuk e dini se ku duhet të vënë shenjat e piksimit? Që të mos i keni këto probleme, ne edhe ditën e kaluar mirë, po edhe sot kemi vendosur që të mësojmë pakës më shumë për shenjat e piksimit, që jo të dini se ku t'i vendosni ato. Atëherë, e dini dhe jo që ka nxënës që nuk din t'i shënojnë mirë shenjat e piksimit. Për një nxënës të tillë e ka shkruar edhe poeti këtë vjersh apo poezi që ju bën më tepër për të qeshur. Mirë po kjo është një gjë e vërtetë. Tani, këtu i keni disa pyetje cilat kanë të bëjnë me poezin. Pse kishte frikë nxënësi? Por unë nuk do të përgjigjem në këto pyetje, do t'u lë juve që ju të përgjigjeni vetë në to. Çfarë krahasimi bën poeti në strofën e fundit? A ju kujtohet? Thoshte që në oborrin e shkollës zakonisht ishte sa një tigër, e kur vinte puna në klasë që ta shkruante hartimin? Gjeni jo, si çfarë mendonte që ishte. Po ti, a di ti shënosh ku duhet shenjat e piksimit? Çfarë shenja ka përdorur poeti në këtë poezi? E shikoni poezin edhe i gjeni çfarë ka përdorur. Çfarë shenja përdoren në fund të fjalive? I kemi përmendur edhe orën e kaluar disa nga shenja që përdoren në fund të fjalive. Shpresoj që ju kujtohen. A përdoren edhe shenjat e tjera pikësimi përveç këtyre që ka përdorur poeti në këtë vjersh? Çka mendoni ju? Mirë. Tani, për të mënjanuar dy kuptim si gjatë të shkruarit të fjalëve në fjali, sigurisht që përdorim shenjat e piksimit. Apo, si do të kuptohej fjalia më poshtë me pashenjat të piksimit? E shohim këtë fjalin? Të lirohet, jo të dënohet. Tani, çka mendoni, ku duhet vëm presja? Të lirohet, jo? Shikojni këtë fjalin këto. Unë i kam shkruar dy fjali, mirë po presjen e kam vendosur në vendet të ndryshme. Në qofë se e ledzojmë këtë fjalin, kur është presja këto. Shikojni si bën. Të lirohet, jo të dënohet. Mirë po në qofë se vendosim presjen në vendin tjetër, fjalia bën kështo. Të lirohet, jo
të dënohat. A shenje për një presje të gabuar një person ose mund të dënohat ose mund të lirohat. Sepse presja tregon se si duhet rritet intonacioni i fjalis e cila na bën që ne ta kuptum se çfarë po thuhet. Në gjuhën shqipe, ka shenja piksimi që përdoren brenda fjalis dhe të tjera që përdoren në fund të saj. Shenjat e piksimit që përdoren brenda fjalis janë presja, thonjëzat, viza dhe dy pikshe. Shenjat e piksimit që përdoren në fund të fjalis për të shprehu një intonacion të caktuar janë pika, pik pyetja, pik quditja dhe shumë pikshe. Tani, e shohim se çkar të regon se cila për këtyre shenjave të piksimit. Këtu i kam vendosur disa definicione për shenjat e piksimit dhe jam e sigur që do t'a keni më të lehtë që t'i mbani në mend. Se si duhet vendosur ato shenjat. Pika. E shohim çfarë është pika? Unë jam e vogël sa maja e lapsit dhe ti bën një pushim të gjatë kur më përdor mua. Do me thënë, kur vendosim piken, ne bëjmë një pushim të gjatë. Presja. Unë bëj pushim të shkurtër dhe ti merë pak frym për të vazhduar fjalim para se pika do të përfundonte. Dy pika. Atëherë. Unë i kam dy shenja të vendosura njëra mbi tjetrën dhe vendosem para fjalive kur numërojmë apo sharojmë një mendim. Do të thotë, dy pikat i vendosim kur dëshirojmë të numërojmë disa gjëra apo të sharojmë një mendim. Tri pikat. Kur dikush flet pa pushuar dhe fjalia i gjatë shumë, atëherë unë shpejt vrapoj dhe me tri pika e pushoj. A keni ditur këtë? E shohim pik presja që do të thotë. Unë kam shoqe pikën dhe presjen dhe përbëhem prej një pike lartë dhe një presje poshtë. Unë pushoj më shumë se presja dhe përdorem kryesisht në një periudhë për të vequar ato pjesë të saj të cila që ndrojnë deri diku të pavarura. Pik pyetja, e kemi përmendur edhe orën e kaluar, thotë, unë jam si grep me një pik në fond, dhe kur njerëzit pyesin shumë, atëherë unë vrapoj dhe në fond qëndroj. Do të thotë, pik pyetjen e vendosim kur pyesim diçka. Pik quditja. Unë kam formën e një vize pingule me një pik poshtë. Unë vendosem kur njerëzit habiten, frikësohen, apo diçka dëshirojnë a urdhërojnë. Do të thotë, kur njerëzit habiten, frikësohen, apo diçka dëshirojnë ose urdhërojnë, atëherë e vendosim pik quditësën. Klapat. Unë përbëhem nga dy vija të harkuara dhe atë vendos fjallët që për të tjerët nuk janë të qarta. Do të thotë, ato fjallë që për të tjerët nuk janë të qarta, i vendosim në klapa. Thonjëzat. Unë me vete i kam dy presje dhe vendosin në fillim dhe në fond. Kur dikush flet, atëherë unë gjdo fjali të ti apo saj me thonjëza e veqoj dhe asë që nuk ndryshoj. Unë vendos në thonjëza titujt e veprave, gazetave, revistave, shkollave, rrugëve e tjerë. Si dhe e kemi në fund vizën. Unë jam vizë shkurtër dhe gjithmonë e para që ndroj, dhe atë që unë e veqoj, me reshtëri e filloj. Do të thotë, viza qenë ka jo që i fillon fjalit në reshtëri. Tane, unë e di që këto shenja të piksimit ndoshta munden të jenë pakës më të vështira që ju t'i kuptoni tane në moshën që e kene. Mirë po, unë këtu i kam vendosur që jo të deni se pse i kam vendosur në përtekste kur lexoni të tilla. Kur shikoni, kur lexoni një tekst të caktuar, edhe shihni për shembull që aty kanë vendosur klapat, thonjëzat, vizat, ose pikpytjen, pikquditjen, atëherë ju ta dini se pse janë vendosur ato.
E tani, me kalimin e kohës, unë e di që ju do t'i mësoni këto shenja dhe do t'i përdorni sakt. Bërë një ushtrim së bashku. Kopjoni fjalit dhe vini shenjat e piksimit në vend të dy vizave. Atëherë, si kurse orën e kaluar, aty ku duhet të jenë shenjat e piksimit, unë i kam vendosur dy viza. E në vend të tyre e shohim se çfarë shenjat e piksimit duhet jenë. Kaluan ditët e nxehta. Kemi vendosur pik, sepse këtu vetëm jemi duke treguar diçka. Dita e parë e shkollës filloi. Edhe këtu kemi vendosur pik, sepse jemi duke treguar diçka, duke përshkruar diçka. Sa brohoritje e madhe dëgjohet. Përsëri është shenja piksimit pik, sepse po tregojmë diçka. Pas kanë ardhur disa nxënës të rinj. Përsëri pik, jemi duke treguar diçka. Sa qenë ka rritur ardite. Kemi vendosur pikën quditësja, sepse jemi duke u habitur, apo jemi duke shprehur qudi, se arditi qenë ka rritur shumë. Dhe, cili është atje? Thamë që, kur pyesim diçka, vendosim pik pyetjen. A ka në ardhur të gjithë? Përsëri është pik pyetje, sepse jemi duke pyetur diçka. Shohim ushtrimin e radhës, vendos shenjat e piksimit në fjalit e më poshtme. E pastaj, shkruaj llojin e tyre. Orën e kaluar, orët e kaluara në fakt kemi biseduar për këto. I kemi tri fjali, kush ta bleu këtë fustar, po ti qenë ke rritur shumë, gjyshja gatoj burek me spinaq. Ju kam thënë që po që se nuk i vendosim shenjat e piksimit, atëherë ne i lezojmë fjalit kështo, pa ullur apo pa ngritur intonacionin e zërit. E shohim? Kush ta bleu këtë fustan të bukur? Shenja piksimit është pik pyetja, dhe atëherë kure kemi shenjën e piksimit pik pyetja, fjalia është... Fjali pyetëse, besoj që nuk e keni harruar. E shojmë fjalin tjetër? Po ti qenë ke rritur shumë. Shenja piksimit është pik quditëse, edhe fjalia është fjali firmore. Si dhe, gjyshja gatoj byrek me spinaqë. E kemi shenjën e piksimit pik në fond, që do të thot fjalia është fjali dëftora. Kemi thënë që fjalia pyetje merë pik pyetje në fond, fjalia firmore merë pik quditëse, si dhe fjalia dëftore pik. Shohim ushtrimin e radhës, vendos shenjat e piksimit në fjalit e më poshtme. Tani, djaloshi dukej që që zhatur kohet të fundit. Kemi vendosur këtu dy pika për shkak se po fillojmë të numrojmë se çfarë ka ndodhur me atë. Këmbët e pantalonave mezi i arrinin këpucët. Është presja, po pushojmë pak. Mëngët e gjaketës i rinin të shkurtra. Pik në fond, sepse kemi treguar se si po dukej djaloshi. Do me thënë e kemi përshkruar atë. Ylberi është një nxënës i mirë. Kemi vendosur pik, si që përmendëm, sepse jemi duke treguar përsëri për ylberin. Tani, ai mëson në shkollën fillore Pjetër Bogdani në Prishtinë. Kemi vendosur shkollën emrin e shkollës në Thonjëza, sepse tham që në Thonjëza përveç të tjerave vendosim emrat e shkollave. Pike kemi në fond. Kushëriri i ti jeton në Prizren, shenja piksimit të shpik, sepse po tregojmë ku jeton, ai është nxënës i klasës së tretë, në shkollën Lidhja Prizrenit në Prizren. Edhe këtu i kemi vendosur Thonjëzat, sepse emrat e shkollave vendosen në Thonjëza. Dhe në fund e kemi pikën për shkak se kemi treguar se ku jeton kushëriri i ti. Detyr shtëpia. Tani, besoj që i keni kuptuar edhe i keni qartësuar edhe më shumë shenjat e piksimit, tërsa detyr shtëpie sot keni që ta shkruani poezin hartimi në fletore, e pastaj të përgjigjeni në këto pyetje, që u përmenda edhe më herët.
Këto janë pyetjet, e shkruani poezinë hartimi në fletore dhe përgjigjeni në to. Dhe për fund, si gjithmonë, dua t'ju them që jeni të mrekullueshëm dhe ju lumë për punën që e keni bërë. Shihemi në orët e ardhshme. Miru pafshim!